Sont e në kuadrë të ngjarjes, ora e shkrimtarit 2, organizuar nga Pençendra e Kosovës, është përkujtuar jeta dhe vepre e poetit Musa Ramadani. Krimtaria letrare dhe jeta e poetit të ndjerë Musa Ramadani sot u përkujtua në aktivitetin e dytë me radhë në kuadrë të projektit Ora Shkrimtari 2, me qras në këtë mbrëmje letrare, përveç mendimeve dhe analizave letrare të shpalosura me radhë nga të praneshmet, u recituan edhe poezit e autorit. Krimtaria poetike Ramadanit u cilësua si mjet i emancipimit arsimore shoqëror, si mjet i afirmimit të revolucionit dhe ideologjisë së proklamuar të ti. Musa Ramadani me sukses ka risemantizuar dhe riformësuar motivet e letërsisë sonë populore, veçanërisht në tregimet tri dritare dhe pogaqe e gurt. Musa Ramadani ishte sharmi dhe eleganca këtij brezi, dhe jeta dhe vepra ti ishte një simbioz identitetesh e personalitetesh letrare, për të qenë vetë krejt unik në kulturë e komunikim, kërkus dhe eksperimentuus i madh. Krejt në fund të praneshmit vazhduan bisedimet e tyre të mëtutjeshme në këtë mbrëmje të fundit për këtë edicion.